Kiramiti edhe një Po mandat. Qysh, jo edhe një, po edhe 10. Por qështu, pse? Pak përpara po ata llaf me do tjerë që aty. Thash, ka ndryshu Lipjani. Nuk është ai Lipjani që konë para 10 vjete. Krejt, po mja tina ka është krejt ndryshe. Po, dhe nuk do të ketë balotazh këtu. Si besojna, nuk besojna, nuk besojna. Të vi që rrojtë suksese edhe dhe të vazhdojmë kështu që është. A ka kundër kandidat? Po, ka kundër kandidat, po pak larg janë pjetina. Larg janë pjetina, ka s'kan punë. Që të parking, mu më pason mu, që do të bëhet kja që tu, unë se kisha mendu heq. Jo veç unë, po edhe shumë qytetarë se kishin mendu. Po që shka po? Para 4 vjetë, që ta se ki po që këtë, të ka gërdit me po. A që një që një do vende tani në shoh. Jo po se një heq, se një heq. Jo që kjo figu në televizor që është. Se që... Edhe i besoni plotësisht. Po, sigurisht, tani, unë me vepër, me punë i besoj. Se kështu se një, po me vepër, me punë i besoj. Që të janë konë, që të janë konë, që tash janë. Tash e keni. Edhe, që, Adem Jashari, sa konë? Se di a dini ku a konë? Tash shok qyre ku a është. Ku a konë, s'më që me shumë, mu i afru nga atë me bo një foto piti. Pi bërllovi.